إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhe nderuar, përpara se të fillojmë mësimin, desha të jap një lajmërim që mësimi inshallah me këtë herë do ndalohet për, domethënë, një farë kohë derisa të falet namazi Bayramit inshallah. Mbas Bayramit inshallah do vazhdojmë të mësimet. Për arsye se, domethënë, në javën, jo thjesht javën që vjen, por mbas asaj do fillojnë, domethënë, ditët e agjërimit. Janë ditë mira. Ai sa profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që ditët ato janë ditët më të mira në të cilat mund të adhurohet Allahu subhanahu wa taala. Puna në ato ditë është më e dashur tek Allahu se në çdo lloj pune tjetër, në çdo lloj kohe tjetër. Prandaj është e pëlqyeshme që njëri të shfrytëzojë ato duke agjëruar, duke falur namaz, duke lexuar Kur'an, duke bërë dhikr, duke dhënë sadaka, duke urdhëruar për të mirat, duke ndaluar nga të këqijat, e tjera punë të mira të cilat është shumë e nevojshme që njeriu t'i bëjë ato në këto ditë. Për këtë arsye ne do t'i japim mundësi inshallah që këto domthonë ditë të shfrytëzoheni për këto gjëra, edhe mësimin do të presim për të vazhduar mbas Bayramit inshallah me lenin e Allahut. Domethënë sikurse u këshilloj që të shfrytëzoni këto ditë me punë të hajrit dhe të largoheni këto ditë nga gjunafet më shumë se sa në çdo lloj ditë tjetër. Vazhdojmë mësimin ton. Folëm në mësimin e kaluar për teuben. Edhe mësimin para se gjithashtu folëm për teuben. Edhe në vazhdim gjithashtu do të vazhdojmë përsëri për teuben. Ka folur Ibn Qayyim el-Jawziyja këtu për teuben, siç ka folur edhe Abu Ismail al-Harawi në tekstin e tij, si e shpjegon Ibn Qayyim këtu. Thotë Abu Ismail al-Harawi, thotë fshehtësitë e teubes janë 3. Thotë e para, dallimin ndërmjet devotshmërisë dhe krenarisë. E dyta është harrimi i gjunahut. Edhe fshehtësia e tretë është të bësh tobe prej tobes gjithmonë. Sepse ai që bën tobe hyn tek fjala të gjithë, që ka thënë Allahu i Madhëruar, dhe pendohuni tek Allahu të gjithë, o ju besimtarë. Kështu që Allah e ka urdhëruar atë që bën tobe që të bëj tobe. Domethënë, atë që ka bërë tobe, ka urdhëruar Allah përsëri për tobe. Dhe pastaj fillon dhe shpjegon në Qayyim el-Jawziyja se çfarë ka pas për qëllim këtu ky dietari me fjalët që ka treguar dhe thotë. Fshehtësitë e tobes janë 3. E para është dallimi ndërmjet devotshmërisë dhe krenarisë. Thotë në Qayyim, domethënë që qëllimi jot me këtë tobe kush është? Është që të arrish devotshmërinë. Në qëllimi i njeriu, disa njerëz e bën largohen nga gjunaf. Jo për hir të Allahut, jo për hir të Allahut, por largohen që ata të marrin një lloj fame të njerëzit. Të kenë një lloj gradë të njerëzit, që të njerëzit i shohin ja ky është një i devotshëm, një i larguar me radhë. Tobi e tyre është tobi në pamjen e jashtme, kurse në brendësi nuk është tobi vërtet. Prandaj këta njerëz, për shembull, po ta shikosh një njeri të tillë, të jetojë në një ambient ku nuk e njeh njeri, ai shkon e bën atë gjunaf. Prandaj thotë Ibn Qayyim, do tregon që fshehtësitë e tobes janë 3. E para është njeriu ta bëjë toben për të arritur devotshmërinë e Allahut. Dhe kjo devotshmëri e qëllimi është frika për Allahun subhanuhu teala dhe kryerja e urdhit të tij dhe largimi nga gjunafet që ka ndaluar Allahu subhanuhu teala. Kështu që thotë ta kryej atë që ka urdhëruar Allahu me dritë për Allahut, shpreson shpërblimin e Allahut. Dhe largohet nga kundërshtimi i urdhit të Allahut me dritë për Allahut, nga frika për ndëshkimit të Allahut. Nuk kërkon me këtë veprim që bën, nuk kërkon me këtë veprim që ai bën krenarinë e bindjes. Do të thonë sepse njeriu kur i bindet Allahut normalisht ai fiton një lloj krenarie të njerëzit. Thotë sepse thotë bindja dhe tobja kanë në të vërtetë një lloj krenarie që adhuron njeriu në pamjen e jashtme, në pamjen e tij të brendshme. Kështu që qëllimi i tij nuk do të jetë arritja e kësaj krenarie. Edhe pse ai do ta arrijë të me anë të kësaj bindje, por qëllimi i tij të jetë frika ndaj Allahut subhanuhu teala, prandaj ta kryej toben e tij.
Thot Ibn al-Qayyim pasi thot faman taba li ajli al-izzati fa tawbatuhu madkhula. Thot kush pendohet për shkak që të arrijë këtë krenari, tobja e tij thot është domethënë është e mangët, e met. Dhe në një prej etherëve thot Ibn al-Qayyim, Allahu i madhëruar i ka shpallur një profetit të tij dhe i thot thuaj filanit që është zahid. Zuhdin tënd, të cilin ti ke bërë në dynja, thot në të vërtetë zuhdi jot ka qenë rehatia jote, të cilën domethënë ti e shpejtove këtë lloj rehatie në dynja. Domethënë ti me zuhdin tënd arritë rehatin tënde. Thot me largimin nga krijesat dhe drejtimin tek unë, thot ti ke fituar thot krenarin, i thot Allahu i mëdhëruar. Por çfarë ke vepruar për mua në atë që më takon mua? Edhe atëri thot kjo o Zot, ç'është ajo që të takon ty, që unë s'kam vepruar? Thot, a ke dashur për hir tim dhe ke urryer për hir tim? Domethënë qëllimi është këtu të kjo që ka treguar Ibn Qayyim, domethënë që thot ti me anë të punëve të mira që bëre, thot fiton kanarin, të njerëzit, gjithë njerëzit e lavdëruan njerëzit, thonë para dhe veten tënde ndjen veten të lartë. Kështu që rehatia dhe krenaria është pjesa që i takon njeriu, kurse e tjetra do në zbatimi i urdhave është pjesa që i takon Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thotë Ibn Qayyim el-Jauziyje, edhe shumë për njerëzve të sinqert nuk e kuptojnë gjendjen e tyre në vetët e tyre. Nuk e kuptojnë që tobën e tyre ata e kanë bërë për hir të Allahut apo e kanë bërë për hir të asaj që quhet që të arrin krenarin. Nuk e kuptojnë vetëm se ata të cilët janë thot ulul basair, dhe ulul basair janë njerëz që ka dhënë Allahu dritën e devotshmërisë me anë të cilës ata shikojnë tmetat e tyre. Edhe këta njerëz të cilët shikojnë tmetat e tyre në këtë gjendje, këta janë shumë pak, thotë Ibn Qayyim. Kjo është e para. E dyta, thotë për fshehtësive të tobës, thotë e dyta është njeriu të harrojë gjunahun e tij. Në fillim fare Ibn Qayyim fillon të diskuton të çështje e thotë njëra a është më vërtet kjo lloj gjë për fshehtësive të tobës, njeriu të harrojë gjunahun e tij apo jo? Edhe thotë harrimi domethënë i gjunahut. Thot, a mund të themi për të që kjo është domethënë për fshehtësive të tobës? Po në këtë gjë ka rënë në kontradikt. Domethënë këta njerëz, domethënë sufit, ka për qëllim sufit, jo sufit e sotshëm, por ka për qëllim ata të cilët domethënë interesohen dhe merren me pastrimin e vetëve të tyre. Edhe disa për tyre thonë, nëse njeriu përkupohet, domethënë thotë ata të cilët e pan më të rëndësishme domethënë që njeriu të përkupohet domethënë me domethënë bindjen ndaj Allahut më shumë se sa me gjunafin. Thonë kjo është më mirë për njeriu, thotë. Domethënë një person i cili është penduar për gjunafin e tij, është penduar. Tash thotë, a është nevojshëm që ky ta kujtoj gjithmonë gjunafin e tij apo më mirë përkupohet me afrimin tek Allahu subhanahu wa taala? E tregon domethënë që këta, domethënë grupi i parë mendimi domethënë që më mirë që njeriu të përkupohet me adhurimin ndaj Allahut më dhuruar, më mirë se sa të përkupohet me gjunafin, se përkupimi i tij me gjunafin ose ta kujtoj gjithmonë gjunafin në të vërtetë është një lloj largësie për Allahut, thotë. Kurse grupi tjetër thonë jo, nuk është ashtu. Sepse nëse njeriu, domethënë nuk e vendos gjunafin e tij domosdoshmë përpara tij, atëherë kjo lloj gjëje e dëmton atë, fillon të harron domosdoshmë që i ka bërë gabim. Prandaj është shumë e nevojshme që ai ta vendosë gjunafin e tij përpara syve të tij dhe ta shikojë në çdo kohë, sepse kjo lloj gjëje i shkakton njeriu një lloj përulje e cila është më e dobishme për të se sa ajo lloj pasërtie që ndjen në zemrën e tij në ato momente. Edhe këta domun kanë treguar që Daudi alayhis salam kishte një unaz dhe kishte shkruar në të gjunafin që kishte bërë dhe sa herë që shikonte të qante. Gjithashtu thonë këta grupi dytë thonë kështu. Edhe sa herë që ti ta humbësh rrugën, ktheu te gjunafi jot se do ta gjesh rrugën përpara teje. Domethënë sepse gjunafi ç'a bën? Kur njeriu kujton gjunafin e vet, nënshtrohet, shikon vetëm vetë që është shumë i dobët dhe ka nevojë që të kthehet tek Allahu i madhëruar dhe kujton domosdoshmë ato pasojë që mund të çojnë ku mund të çojë gjunafi i tij. Prandaj kjo gjë e bën njeriu që ai të jetë më afër Allahut subhanuhu teala dhe më i nënshtruar. Mirë po thotë Ibn Qayyim, dhe kjo është ajo domosdoshmë që e bukur domosdoshmë çështjes, e saktë është që kjo çështje domosdoshmë ka dy raste. Në njërin rast është më mirë që njeriu të kujtojë gjunafin, kurse në rastin tjetër më mirë është që ta harrojë gjunafin. Thotë nëse njeriu fillon dhe mashtrohet dhe i pëlqen vetja dhe domethënë fillon i duket vetë njëri i mirë,
atëherë më e mirë për të është që ai të kujtoj gjunafin e tij, të kujtoj mangësinë e tij. Edhe në këtë momenti, domthonë për këtë domthonë kujtimi i gjunafit është ilaç. Po të ilaç. Kurse në të kundërt është një person tjetër i cili ai e shikon se çfarë mirësi të madhe ka bërë Allahu i madhëruar që ja ka pranuar tobën, që ja ka mundsuar që ai të afrohet atij dhe e ndjen veten shumë nevojshëm për Allahun e madhëruar. E ndjen veten shumë nevojshëm në çdo thërmi të trupit të tij, e ndjen nevojshëm për Allahun subhanuhu teala. Edhe zemra e tij thotë është e përzier, domthonë është e përzier me dashurinë ndaj Allahut madhëruar, me kënaqësinë në takimin e tij, domthonë edhe me qetësinë të dhe është e qetësuar domthonë tek malli në takimin e Allahut subhanuhu teala. Ky person do shikon me zemrën e tij atë gjerësinë e mëshirës së Allahut, të butësisë tij dhe të faljes tij. Thotë dritat e emrave dhe cilësive të Allahut kanë ndriçuar zemrën e tij thotë. Kështu që ky person këtë gjë e tillë thotë, harrimi i gjunafit për të është më e dobishëm për të se sa kujtimi i gjunafit. Se kujtimi i gjunafit ku e çon? Këtë lloj njeriu e çon që ky domethënë atë preokupohet me gjunafin e tij, të harroj këtë lloj gradë të lartë në cilën ka arritur ai. Domethënë që një person lidh me Allahun në çdo formë, që ai shikon madhështinë e Allahut, shikon urtësinë e tij, shikon domethënë mëshirën e tij, butësinë e tij. Domethënë lidhet zemra e tij drejt për drejt me Allahun dhe ky është qëllimi i njeriu. Atëherë në këtë moment njeriu e harron gjunafin e tij. Kjo domethënë është më e dobishme për të thotë. Dhe nëse ky në këtë moment që është në këtë lloj gjendje kaq të lartë, fillon kujton gjunafin, do bjerë më poshtë. Dhe në të vërtetë kjo thotë Ibn Qayyim, kjo është prej shejtanit, nga hasedi i madh që ka shejtani që njeriu afrohet tek Allahu, fillon dhe i kujton gjunafin e tij. I kujton gjunafin pse që ai të harrojë të lloj gjendje kaq të lartë në cilën ka arritur dhe të kthehet edhe ta çojë në pesimizëm që ai të kujton ne nga gabimtar, jam kështu e ashtu, një kohë që domosdoshmë ai ishte duke shikuar gjerësinë e mëshirës së Allahut subhanahu wa taala dhe domethënë bëhet fjalë për një person i cili është penduar, nuk bëhet fjalë për një person që s'është penduar akoma. Ai është penduar, larguar nga gjunafi, me radhë, më ka kryer gjithë detyrën e tij tobës. Edhe domethënë për këtë flitet që a është më dobishëm për të domethënë që ai të harrojë gjunafin apo jo. Kjo është çështja. Edhe pastaj thotë Ibn Qayyim në fund fare thotë një fjalë shumë bukur thotë kështu. Kjo çështje, domethënë te kjo çështje është një lloj, domethënë është një lloj fshehtësie e cila është mbrapa të shprehurit. Në mbrapa të shprehurit domethënë që është e pamundur ta shprehësh me gojë domethënë. Domethënë ky sa do të shpjegoj vetëm këtë lloj gjëje, nuk mund ta kuptoj dot njëri këtë lloj gjëje vetëm se nëse i adhuron Allahut që ta ndjejë vetaj. Kjo është domethënë përse për këtë çështje. Çështja e tretë është të bësh tobe pse ke bërë tobe ose të bësh tobe për tobes. Thotë nuk ka një kjo lloj fjalë është fjalë përgjithshme thotë dhe në të thotë ka domethënë kuptim të vërtetë dhe kuptim të kotë. Çdo thotë bësh tobe për tobes. Tobe në vërtetë është punë e keqe? Tobe është punë e mirë, është nga punë më të mira, kështu që domethënë njeriu nuk bën tobe pse bëri tobe. Po bën tobe pse nuk bëri tobe. Që të bësh tobe pse bëre tobe, kjo domethënë normalisht që po të merren në kuptimin e jashtëm, kuptimin sa i thotë Ibn Qayyim, po ta marrësh drejt, kuptimi sa është kufër thotë Ibn Qayyim. Po ta marrësh drejt, kuptimi sa është kufër, sepse njeriu ishte në kufër edhe hyri në besim. Dhe kjo është tobe. Që nëse njëri pendohet pse hyri në besim, kjo në të vërtetë është kufër. Mirë, po nuk është qëllimi i këtyre domethënë i dietarëve në këtë fjalë që shprehin. Qëllimi i tyre domethënë është një nga të dy gjëra thotë. E para është njeriu të bëjë tobe për shikimit të tobes. Çka përqendron në fjalën shikimit të tobes? Domethënë që njeriu bëri tobe, e thotë unë bëra tobe, unë jam i penduar, unë domethënë edhe shikon toben e tij domethënë me një sy pëlqimi. Domethënë në të vërtetë këtu është problematika e njeriu, nuk është vetë tobja. Për ne thotë Ibn Qayyim, në këtë moment njeriu kur ti shikon toben më që ke bërë tobe, domethënë bëhet fjalë për atë që ka bërë toben, ëh. Kurse ai s'ka bërë tobe, ka nevojë të bëj tobe një herë në fare, domethënë pastaj të bëj tobe për shikimin e tobes, domethënë që të arrijë këtë gradë, domethënë nganjëherë më duket domethënë vëllezër kur flasin për këto gjëra, duhet se po flas për një, domethënë për një lloj njeriu tjetër që ekziston këtu në planeti. Sepse ne jemi aq larg këtyre gjërave sa nuk ka ku të vej. Ne sot jemi akoma brenda gjunafeve, diskutojmë shikimin e topës. Domethënë, vallai domethënë gjë shumë e madhe, domethënë ne kemi shumë gjunafe që ne i bëjmë për ditë, edhe kemi nevojë të pendohemi për tyre. Pastaj diskutojmë çështjen që a ta shikojmë topën tonë si tope apo s'duhet më shikoj si tope.
Këto diskutojnë Ibn Qayyim el-Jawziyja, domethënë, shikoj sa lart, domethënë diskuton ai, edhe sa poshtë jemi ne. Më thotë Ibn Qayyim, në qëllimi këtu është njeriu të bëjë tobë prej shikimit të tobës. Sepse tobja që arritet ti domethënë ishte mirësi për Allah. Domethënë Allahu i madhëruar ishte ai i cili ta mundsoi që ti u pendove, që hyre në besim, që u largove nga disa gjunafe. Ishte mirësi për Allah, nuk ishte me fuqitë tua. Momentin që ti mendon se kish me fuqitë tua, atë këtu ka filluar shkatërrimin për ty. Mirë po, fatikisht po ta shikosh me mendje fjala shikimi i tobës, se ti e shikon tobën. Kjo është tobë në të vërtetë? S'është tobë. Nëse ti thua unë e shikoj tobën time se e kam bërë tobën, domethënë aty Ibn Qayyim i thotë të bësh tobë prej shikimit të tobës. Kurse ky Ibn Ismail al-Harawi thotë bësh tobë prej tobës. Dhe kjo ka dallim thotë Ibn Qayyim, nuk është i saj. Kështu fjala e tyre thotë nuk është e saktë, kjo që thonë bësh tobë prej tobës. Por e saktë është të bësh tobë prej shikimit të tobës. Domethënë njeriu pendohet për asaj për pëlqimit vetes, i duket vetë që unë më bëra njëri i mirë. Domethënë gjë që është jemi larg shoqëri tjetër, s'lidet për ne. Prandaj në të vërtetë njeriu domethënë bën tobë për gjunafit parë që ishte tobë, që ishte domethënë ishte lënia një detyre ose kryerja një gjunafi dhe bën tobë pse e shikoi veten ti si u bë njëri i mirë me që bëri tobë, kupton? Që në dy raste njeriu bën tobë jo sepse bëri tobë, por sepse bëri gjunaf. Ndërsa fjalë që thon këta thotë Ibn Qayyim është fjalë pa logjikueshme, nuk e kapturoi thotë. Dhe as nuk është saktë në të vërtetë thotë. Ndërsa në kuptimin e dytë thotë Ibn Qayyim është kur njeriu bën tobë dhe toba e tij është e mangët, atëherë ai pendohet tek Allahu përsëri, sepse nuk e kreu tobën siç duhet, për mangësinë. Do të pendohet për mangësinë, por jo për vetë tobën që kreu, sepse vetë toba që kreu ai ishte punë e mirë. Kështu që ai domosdoshmë bën tobë për atë që i ka ikur dhe jo për atë të cilën domosdoshmë ka kryer. Këto janë dy kuptime që ka treguar Ibn Qayyim lidhje me fjalën që thotë Abu Ismail al-Harawi, të bësh tobë për tobën. Dhe fatikisht po të shikosh me mendje shprehjet e këtyre sufistëve dhe të parëve, në disa raste kanë pasur disa problematika domosdoshmë, në mënyrë si e shprehin. Edhe këto problematikë në këto fjalë kanë marrë ata që kanë ardhur pas tyre dhe i kanë keq përdorur ato. Edhe kanë dalë deri tek ajo rrugë që quhet el-ilhad, domethënë quhet mohimi. Quhet mohimi domethënë kufri, dalë nga feja. Edhe subhanallahu, un kam vënë re domethënë tek shumë njerëz, fjalë të tilla bëhen shkak që ata të humbin. Vjen një person dhe e merr fjalën një dietari. Edhe e përdor atë duke e marrë sikur kjo është e mirëqen, dhe kjo është fjalë domethënë që është fjalë profeti dhe e kupton ashtu siç mendon ai vet. Edhe për sa pas nxjerr rezultate të cilat janë domethënë fatale për fen. Ka disa raste që me anë të kësaj fjale gjykojnë që një person ka dhënë nga feja. Ose ka disa raste që gjykojnë që një person domethënë duhet ta kryejë se ai do kryejë detyrë po kreu këtë. Në një kohë që po ta shikosh, ajo fjalë e tij dietarit nuk kuptohet ashtu siç ka pretenduar ai e para. E dyta, po qëse e kuptohet me vërtet siç ka thënë ai. Po ta shikosh në mendje mund bjerë kundërshtim pamjen e jashtme hadithe profetike. Atëherë ne përgjigje i themi, këtë kam thënë me disa vëllezër, duke diskutuar me çështje ndryshme, tregon një fjalë dietari për një çështje e cila po ta shikosh pamjen e jashtme, ajo bi kundërshtim me hadithin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Po ja ka thënë filani është dietar i njohur më radh, thënë vëllai musliman, kjo nuk lejohet në fe që ne ti marrim fjalë të dietarëve dhe me anë të tyre ne ti hedhim poshtë hadithe profetike. Po qëse ti, domethënë, e ke domosdoshme të marrë fjalën e tij ose kuptoj fjalën e dietarit ashtu siç ka urdhëruar Allahu në Kur'an dhe profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithe të sakta, ose përndryshe fjalë e dietarit nuk është hadith profetik, por është fjalë njeriu i cili është njëri që gabon. Prandaj nuk të lejohet që ti ta përdorësh fjalën e tij ose ta keq përdorësh. Domethënë, po ta shikosh në Qayyim subhanallahu shumë i edukuar dhe përpiqet gjithmonë, është treguar shumë i edukuar këtu në këtë libër me Abu Ismail al-Harawi dhe përpiqet gjithmonë që fjalët e tij t'i japi kuptimin më të mirë. Jo vetëm thjesht duke menduar mirë për ta, por sepse ai domethënë e njeh shumë mirë të person. Ibn Qayyim el-Jawziyja e njeh shumë mirë të person. Edhe e njeh shumë mirë fjalët e tij çfarë thot ai dhe çfarë mendon ai. Për këtë arsye i thotë nuk ka pas të për qëllim thotë, edhe pse pamja e jashtme kjo lloj fjale mund të kuptohet për kësaj kjo lloj gjëje. Të njëjtën gjë ka thënë Ibn Qayyim edhe kur ka folur këtu për çështjen e asaj do quhet el-hulul wal-ittihad. El-hulul wal-ittihad mund që është
ajo që pretendojnë sufistët bashkohor edhe para tyre edhe para shumë shekujsh që Allahu ka hyrë te krijesat. Po ta lexosh fjalën e Abdurrahim Balla, ajo duket pamjen e parë sikur prej saj njeriu kupton domosdoshmë që me të vërtetë kjo është akide e këtij njeriu. Thotë nuk nuk është vërtet thotë. Ky nuk ka pas këtë për qëllim thotë, që Allahu ka hyrë te krijesat, ka pas këtë për qëllim, por ka pas për qëllim që njeriu ta shikojë vetën vetë sikur s'është asgjë. Kupton? Kurse Allahu është krijuesi i çdo gjëje dhe në dorë ti është çdo gjë. Domethënë ai flet për diçka edhe domethënë ata do të cilët janë të humbur kuptojnë për diçka tjetër. Edhe pastaj ndër tjerë i thoshim Ibn Qayyim e Ismail Harawi të thoshte Allahu më shërov shehun se me këto fjalë që ka thënë ai ka hapur portën me dy kanate thotë u ka hapur këtyre njerëzve të humbur që ata të marrin me fjalëve të tij argument e të përdorin ato për të besuar që Allah ka domthonë Allah ndodh kudo. Më thonë s'pa po të shikosh çfarë dietarëve dhe kjo domthonë duhet të jetë një edukatë jonë të gjithë, që ne fjalët e dietarëve nuk i bëjmë argumente fetare. Fjalët e dietarëve janë fjalë dietarësh, duhen respektuar në kufirin e duhur. Po qëse ne shikojmë që një fjalë për fjalët e tyre bie ndesh me argumentet e qarta të Kuranit dhe Sunetit, atëherë themi kjo fjalë o të kuptohet siç duhet, siç kanë ardhur rrugën e Kuranit dhe Sunetit, ose për ndryshe nuk është fjalë profeti. Kushdo qoftë dietar, qoftë ai domethënë Imam Ahmedi apo Imam Maliku apo Muhammed ibn Abdul Wahhabi apo qoftë ai domethënë dietar bashkëkohor Sheikh Albani ose dikush tjetër, nuk lejohet të përdoren fjalët e tyre për të hedhur poshtë argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Domethënë dhe po të shikosh shumë njerëz që pretendojnë se ndjekin Kur'anin dhe Sunetin, domethënë në shumë raste marrin përpas ka thënë filan, ja ka thënë dietat e Nezhdit thotë. Ka thënë dietat e Nezhdit, ka thënë dietat e Nezhdit, nikoj që domosht çdo njeri prej tyre është njeri. Edhe pse ata kanë akiden e pastër, mund të qenë një çështje, mund të jetë çështje delikate, ta këtë gabuar në të. Prandaj nuk duhet që njeriu domosht të marrë çdo gjë shabllon që i vjen, pa e kontrolluar atë dhe pa u siguruar sa e vërtet është ajo. Kjo është domethënë dhe pastaj domethënë tregon Ibn Qayyim thotë çudirat e fshehtësive të teubes. Domethënë folin vetëm fare për fshehtësitë të teubes dhe tregoj që janë 3. Pastaj folin domethënë për çudirat e fshehtësive të teubes dhe këtu flet domethënë për një çështje shumë bukur që ka lidhje me emrin dhe cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Thotë Ibn Qayyim thotë ka thënë Abu Ismail al-Harawi në librin e vet. Në këtë libër do të quhet Sahih, quhet Medarixh Salikin, thotë kështu. Çudirat e fshehtësive të teubes janë 3. Thotë e para që njeriu të shikojë te gjunafi i tij dhe të shikojë qëllimin e Allahut në këtë gjunaf që domethënë e la njeriu pa ndihmë që kryejnë gjunaf. Sepse Allahu subhanahu wa taala thotë kur e le njeriu që ai të bëj gjunafin, nuk e le pa ndihmë, që ai të bëj gjunafin e le për 2 qëllime thotë, ose për 2 kuptime. E para është që njeriu të njohë krenarinë e Allahut në caktimin e tij. Thotë të njohë krenarinë e Allahut në caktimin e tij, të njohë mirësinë e tij në mbulimin e tij, në mbulimin e gjunafit, të njohë butësinë e Allahut në vonimin e tij, të njohë bujarinë e tij në pranimin e tij, në pranimin që e pranoi Allahu të kthehet përsëri. Të njohë mirësinë e tij në faljen e tij. Edhe e dyta thotë, kjo ishte gjithë ato hyrjet tek e para, dhe e dyta është që Allahu i mëdhëruar t'i ngrejë argumentin njeriu me anë të drejtësisë tij, ta ndëshkojë atë për shkak të gjunafit që bëri. Edhe pastaj thotë Ibn Qayyim, fillon të shpjegon këto fjalë që ka thënë, se janë fjalë shumë dhaja, thotë dije se njeriu i cili shikon me syrin e zemrës, kur ai bën gjunaf, ai shikon te gjunafi i tij 5 gjëra. Dhe unë duke e shfletuar, fatikisht librin, këtë libër e kam lexuar të gjithë prej vitesh, duke shfletuar këtë dhe shumë faqe më mbrapa, më thënë do të tregoj diçka, thotë Ibn Qayyim, shikoj 5 gjëra, mirë, por duke shfletuar unë vura re që Ibn Qayyim ka marrë vetëm 3, nuk ka përmendur 5 këtu. Mbase domon nga që në zgjeruar në pikën e 3 ka harruar pas të përmendë kush e 4 dhe kush e 5. Allahu alem. Thotë duhet që njeriu që shikon me zemrën, me syrin e zemrës, kur ai bën një gjunaf, të shikojë 5 gjëra. Edhe përmendë para është të shikojë premtimin dhe kërcënimin. Premtimin që ka premtuar Allahu për ata që pendohen dhe kërcënimin që ka premtuar Allahu për ata të cilët bëjnë gjunaf. Edhe kjo lloj gjëje thotë kjo lloj gjë e bën njeriu që ai të ketë frikë dhe në shtrim ndaj Allahut më dhuar. E dyta është të shikojë urdhrin e Allahut dhe ndalesën e tij. Sepse me anë kësaj ai ka për të njohur edhe për të pranuar gabimin e tij.
Një person I cili nuk I njeh urdhat e Allahut, dhe as ndalesat e tij, ai nuk mund të kuptojë dot që është gabim. Prandaj domethënë se kjo është e dyta. E treta është që të shikojë se si Allahu I madhëruar e la atë dhe ja largoi perden e mbrojtjes në metin e gjunafit. Domethënë, ta them se shikoj, ai që largoi është gjunafi. Njeriu është këtu. Në me njeriu, ai që është besimtar, edhe gjunafit Allahu ka vendosur një perde. Perde pse që mos e lejoj njeriu të shkojë te gjunafi. Kur Allahu dëshiron ta mbrojë njeriu për gjunafit. Momenti kur Allahu nuk dëshiron ta mbrojë njeriu për gjunafit, e ngre perden, edhe njeriu atë shkon dhe bën gjunafin. Pse e ngre këtë perde? Kjo është çështja e cilën do diskutojmë Ibn Qayyim el-Jauziye këtu tash. Tregon disa urtësi shumë të mëdha. Vetëm se, domethënë tregon këtu Ibn Qayyim një fjalë domethënë shumë e vëndë, thotë se po them tash domethënë përpara, domethënë tregon një në lidhje me çështjen e kësaj. Thotë shumë. Mbasi flet për emrin e cilësitë të Allahut lidhje me gjunafet e mëdha, thotë tash ti thotë tu hap kjo portë. Nëse ti je prej atyre që e njohin këtë portë, hyr. Por ndryshe, ktheu mbrapsht, mbyll portën se je në paqe. Pse domethënë me anë kësaj ky po tregon domethënë atë urtësinë se Allahu I madhëruar e ka caktuar gjunafin për njeriu. Domethënë e tregon këto gjëra jo që njeriu të nxitet bëj gjunafe, por që njeriu të kuptojë madhështinë e Allahut të madhëruar. Prandaj thotë Ibn Qayyim, kjo është porta e njohjes së Allahut. Po qëse ti e kupton kështu si po them thotë, atë hyr te kjo portë njeh Allahun. Nëse nuk e kupton kështu, dhe kupton për kësaj domethënë që fuzhyti gjunafe bëj sa dur sepse Allahu është I mëshirshëm, atëherë më mirë thotë mbyll portën dhe theu mbrapa se nuk je për këtë punë thotë. Nuk është ky vend jote, po ikësh rrim ata që rrim mbrapa. Edhe fillon të tregon pastaj këtu domethënë që Allahu subhanahu wa taala ka vendosur shumë mirësi të mëdha tek gjunafet e tij që I ka caktuar për krijesat. Mirësi të cilat I njeh njeriu kur ai kthehet Allahut, kur I kthehet Allahut, jo kur bën gjunafin, kur I kthehet Allahut. Me anë të këtyre domethënë njeriu fillon njeh fshehtësinë e kaderit, ursinë Allahu subhanahu wa taala dhe janë gjëra thotë Ibn Qayyim thotë yadhiqu an at-ta'bir anha nitaqul kalim. Thotë është e pamundur që njeriu të shprehë ato me gojë thotë. Domethënë urësia që thotë ai po tregon do të rrit disa gjëra, por realiteti është më e madh se kaq. Është shumë hem I madh, nuk e shpreh dot fjalë thotë. Është një ndjenjë e cila ndihet në zemër, kur njeriu arrin në një gradë, e ndjen atë në zemrën e tij, por nuk e shpreh dot me fjalë. E thotë një prej këtyre thotë dobive që e ka treguar domethënë këtu Abu Ismail al-Harawi thotë an ya'rif al-'abdu 'izzatahu fi qada'i, që njeriu të njohë krenarinë e Allahut në caktimin e tij. Kur njeriu bën gjunaf, thonë po të shikosh besimtar, që është besimtar, dëshiron të bindet Allahut madhëruar. Edhe në momentin që bën gjunaf ai pastaj pendohet. Pse e bëri këtë gjë? Dhe shumë I mërzitur pse e bëri më radh. Por këtë flet Ibn Qayyim, nuk flet për një personin I cili zhytet në gjunafe dhe është I kënaqur pse I bën gjunafet. Flet për këtë lloj njeriu. Thotë ky lloj njeriu thotë në këtë moment që ky u pendu për gjunafin, duhet shikoj te ky gjunaf që bëri se si Allahu I madhëruar e lakti ta bëj gjunafin. Për t'i treguar që ti se ke në dorë tënde të largosh nga gjunafet, por është Allahu I cili truan gjunafet. Që Allahu është I plotë ti I mangti. Domethënë shikoj për kësaj thotë Ibn Qayyim, krenari dhe madhështinë e Allahut dhe se si Allahu I madhëruar është ai I cili cakton te njeriu që të bëjë gjunafin dhe ai I cili e ndron zemrën e njeriu. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam I lutesh Allahut thoshte ja munqallibul qulub, o ti që ndron zemrat. Thonë o ti që ndron zemrat. Ma forco zemrën time në fen tënde. Thabbit qalbi ala dinik. Për të kuptuar këtë lloj gjë, kjo është një prej dobive të mëdha pse Allahu e cakton gjunafin për njeriu. Pse e cakton? E cakton që njeriu njoh madhështinë e Allahut, që Allahu ka dorë, nuk ke gjë në dorë tënde. Allahu ka dorë. Dhe për kësaj domosdoshmë gjithashtu njeriu kupton domosdoshmë që udhëzimin tot Allahut. Tjetër gjë është që njeriu mand kësaj të njohë se Allahu I madhëruar është I plot, edhe atij takon lavdërimi në çdo aspekt, kurse njeriu është I mangët, është I padrejtë, është I nevojshëm, edhe sa më shumë që njeriu të nënshtrohet dhe të shikojë mangësinë e tij,
aq më shumë ai ka për ta shikuar madhështinë edhe, domethënë, krenarinë e Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë të shikon veten tënde që je në shtruar, ai më shumë shikon që sa i panevojshëm është Allahu për ne. Shikon Allahu subhanahu wa taala është i plot. Domthon, kështu që edhe këtë gjendje në shtrimi, kush ta sjell? Ta sjell vetë gjunafi. Kur njeriu e ndjen që bëri gjunaf, thotë subhanallahu, po donte Allahu mbrunte. Allah nuk mbrojt për të gjunafit dhe fillon pas e pendohet. Dhe shikon veten që është kaq i mangët. Thotë gjithashtu një prej, domethënë, dobive është njeriu të shikojë për të gjunafi që bën, mirësinë që i bëri Allahu subhanahu wa taala duke e mbuluar gjunafin. E bëri gjunafin, Allahu ta mbuloi. Po donte të nxirret palarë që të shikonin të gjithë. Sikurse u nxirret sa njerëzve. Por Allah i madhuar me mirësinë e tij, shumë për njerëzve u mbulojnë gjunafin. Tregohet një që ka qenë një person që vodhi. Në kohën e më sa më kujton kohën e Aliut radhiyallahu anhu, vodhi, ose në kohën e Omerit. Edhe kapi. Aliu e kapi për të hequr dorën. I tha, "Ja, më falni sa është herë e parë që po e bëj." Edhe i thaj, "Për ta hequr dorën nuk bëhet ta heq, tha, po kjo thë nuk ka mundësi të herë e parë, tha, se po të ishte herë e parë, tha, do ta mbulonte Allahu, tha. Po më tregon vërtetën sa të herë është. Kupton se po të ishte herë e parë do ta mbulonte Allahu, tha. E i tha, "Po, është vërtetë, nuk është herë e parë, se kam bërë disa herë tjera, tha." Do thonë Allahu i madhëruar e mbulon njeriu, e mbulon që njeriu të shikojë dhe kur ai bën gjunafe, Allahu kujdeset për ta. Mund të shikojë çfarë mirësie e madhe për Allahu. Kur ti bën gjunafe, ai kujdeset për të ta mbulon gjunafin. Po kur ti bindesh atij, çfarë mendon se do bëj Allahu me ty? A mendon se Allahu do të lejë mbalt? Domethënë besimtari vërtet o vëllezër, edhe me anë të gjunafeve që bën, ai përpiqet të njohë cilësitë e emrit të Allahut subhanahu wa taala. Në këtë lloj rasti është emri i Allahut subhanahu wa taala El-Barr, domethënë që i miri ose bamirësi, i cili i bën bamirësi njeriu duke e mbuluar ti gjunafin, edhe pse ai e kundërshton urdhrin e Allahut madhëruar. Thotë Ibn Qayyim, edhe shikimi i kësaj bamirësie të Allahut madhëruar e bën njeriu që të harrojë atë nënshtrimin e gabimit. Kështu që ky njeri në këtë rast, në këtë momenti kur ai shikon bamirësinë e Allahut të madhe që i ka bërë atij, ai është me Allahun. Edhe kjo lloj gjendje për të është më e dobishme se sa të përkupohet me gjunafin e tij. Dhe momenti kur njeriu shikon atë nënshtrimin e gjunafit të tij, thotë kjo është më e dobishme se sa të përkupohet me gjunafin e tij dhe të shikojë poshtrimin e gjunafit të tij. Sepse përkupimi me Allahun e largon njeriu nga çdo gjë tjetër. Edhe ky është qëllimi më i lartë. Në qëllimi më i lartë kush është? Që njeriu përkupohet me Allahun subhanuhu teala. Edhe nga që ky shikon mirësinë që i bëri Allahu në këtë gjunaf, ai fillon të përkupohet me Allahun dhe kështu që njeriu besimtari vërtet është ai i cili shfrytëzon edhe gjunafet e tij për të ofruar tek Allahu i mëdhëruar. Gjithashtu, një prej dobive të gjunafit kush është? Është mbutësia e Allahut. Po donte Allahu i mëdhëruar, momentin që ti bëre gjunafin, kishte dënuar. Jo që bëre gjunafin, po sa gjunafe bëjmë për ditë, edhe Allahu na le përsëri. Nikoj që po do Allahu i mëdhëruar për gjunaf që bën njeriu të shkon. Përdesa i po të le, kjo tregon që ai është i butë. Sa i butë tregohet Allahu me krijesat e tij. Jo me besimtarë, por dhe me mos besimtarët, subhanallahu, që ai i le, ata e shtojnë zullumin e tyre, ai i le. Ata e shtojnë zullumin e tyre, ai i le. Ata shtojnë zullumin e tyre, ai furnizon, ai i kujdeset për ta, ai ruan ata. U jep atyre fuqinë, u jep atyre mend, u jep të gjitha, thonë, kjo është një butësi shumë e madhe për Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo lloj gjë duket kur domethënë ata shkoj se sillen me Allahun e mëdhur dhe si u përgjigjet ai atyre. Gjithashtu, thotë një prej dobive është që njeriu të shikojë bujarinë e Allahut subhanahu wa taala. Do fitoj pak domosdoshmë sikur ti je po themi shembull vulgar tash. Dikush mund gaboj kundrejt vllajt ose shokut të tij. Gaboj bëri gabim të rënd. Edhe shoku i tij e fal. Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë e fal. Normalisht njeriu që ka logjik do thotë me vërtet ky shoku im që nga njëri bujar, aq i madh, sa domosë ai u gabon kundër tjetër, pse po kam gabime të rënda që më fal. Edhe i fut në zemër një dashuri shumë madhe për ta. Kjo është me robët e robët, por në robët e Allahut subhanahu wa taala është shumë më e madhe. Sepse në të vërtetë, do thonë lidhja me njeriu dhe robët është lidhje më madhështore.
Edhe gjunafi vërtet është gjunafi që bën njeriu përpara Zotit të tij. Dhe haku më madhështor, haku i Allahut. Dhe shkelja haku i tij është shkelja më e rëndë që mund të bëjë njeriu. Edhe momenti që njeriu domthonë mbas tre shkelje shikon që Allahu më dhuar e pranon përsëri, dhe e pranon përsëri, dhe e pranon përsëri kur ai gabon, kjo lloj gjëje në të vërtetë duhet po them. Edhe pse të shumica e njerëzve kjo nuk kuptohet fare, duhet që ta bëjë njeriu besimtar që ai ta dojë Allahun më shumë. Më thonë sa bujari që ka Allahu më dhuar që un pas kam kundërshtuar Allahun kaq shumë, pas kam bërë 99 zeza dhe Allahu më pranon përsëri. Unë e bëj përsëri gjunave dhe më pranon përsëri. Unë e bëj përsëri gjunave më pranon përsëri. Po donte Allahu më dhuar minimumi, siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, i ka thënë thot fa iyasha illahu yahtim ala qalbik. Po donte Allahu ta vulosë zemrën ty. Po do Allahu më dhuar një gjunaf vën ti, gjunafi si ndëshkim ka që Allahu të fusë në gjunaf tjetër. Ai i dyti pastaj si ndëshkim ka që të fusë në gjunaf të tretë, derisa dalësh nga feja fare. Sa gjunafe bëjnë, po sikur Allahu më dhuar mos tregosh bujar me ne. Do ishte nxjerr nga feja fare. Por bujaria e tij e madhe, më thonë e bën njeriu që ai duon të rrijë në fe akoma. Edhe pse ai bën disa gabime. Kështu që njeriu duhet shikojë prej gjunafeve të tij që bën bujarinë Allahu subhanahu wa taala. Duhet shikojë gjithashtu dhe mirësinë e madhe që i ka bërë Allahu më dhuar në faljen e tij, që Allahu subhanahu wa taala e fal. Mendo pak është haku i tij i plot. Nuk ke ti të vetëm se gabimin. Po doj Allahu më dhuar për shkak gabimit që bën me drejtsinë e tij, çfarë bën? Të dënon. Por ai nuk të dënon, por të fal. Atë kjo është një mirësi shumë e madhe të cilën ti nuk e meritove. Nuk e meritove. E përdesë nuk e meritove dhe Allah ta dha, kjo duhet të bëjë që ti ta duash atë edhe më shumë. Domethënë nuk ke njeriu në këtë moment ndihet i pafuqishëm. Ndihesh i pafuqishëm sepse e kupton veten domethënë që ti je vetëm se një krijesë e dobët përpara Allahut subhanuhu teala, që ti e bën gabimin, të drejtë nuk kishe ta bëje, argumentet ta ngriti, e megjithatë do të ta fali. Vetëm se ti thua o Allah, e kush është më bujar se ty. Më falin tënd. Dhe kjo lloj gjë normalisht e nxit njeriu besimtarin në vërtet që ai ta dojë Allahun subhanuhu teala më shumë. Gjithashtu, një prej dobive që ka gjunafi është që me anë të gjunafit Allahu i madhëruar ja plotson njeriu gradat e nënshtrimit. Asaj quhet al-ubudiyye. Al-ubudiyye do të thotë nënshtrim te Allahut. Sepse njeriu nuk e arrin dot që të bëhet rob i dashur tek Allahu derisa të nënshtrohet Allahu plotësisht. Nëse nuk e nënshtrohet Allahu plotësisht, sa arrin dot gradën e lartë tek Allahu i madhëruar. Dhe ky nënshtrim bëhet me katër gjëra. Kategorinë në kaimin që nënshtrimi është katër gjëra. E para është nevoja që ka njeriu për Allahun. Nevoja për çdo gjë, qoftë për çdo dynjase, dhe këta kanë gjithë njerëzit, besimtar jo besimtar. E dyta është nënshtrimi i bindjes, që njeriu domthon e adhuron Allahun, falet, agjiron për Allahun, le ushqimin, domthon jep pasurinë për Allahun. Ky është nënshtrimi i dytë. I treti është nënshtrimi i dashurisë. Nga dashuria e madhe që ka për Allahun, ai është nënshtruar, domthon zemra e tij është nënshtruar, gjymtyrët e tij janë nënshtruar për Allahun më dhëruar. Edhe lloji i katërt nënshtrim është nënshtrimi i gjunafit. Dhe vetë ky nënshtrim i gjunafit ka një lloj vlere shumë të madhe, të cilën se arrin dot njeriu, po qesë do bënte dot gjunafin. Po qesë njëri do ishte i pagabushëm, po profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith, po sikur mos gabonit, diçka do kisha më frikë për ju se sa gabimi, që është domthonë pëlqimi vetes. Kurse në hadith tjetër ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, ka thënë sikur mos gaboni do t'ju largonte Allahu, do sillte disa njerëz që gabojnë dhe kërkojnë falje Allahut më dhëruar, sepse qëllimi nuk është që njeriu mos gabojë. Allahu nuk ka sjellë njeriu tokë mos gabojë, por e ka sjellë që ai të bjerë gabim, jo me dëshirën e vet, domthonjë që ai shko dhe zhytun gabim, por qëllimi është që Allahu më dhëruar të nxjerrë për gabimet e njeriu atë që i përket atij në të vërtetë, që do ta përmendojmë tash në kemën mbrapa. Domthonë nxjerrim pa emër dhe secit të tij. Edhe thotë edhe e katërta, nënshtrimi i katërt është nënshtrimi i gjunafit. Kur njeriu bën gjunaf, e ndjen veten dhe këtë lloj gjë më thon drejtën, çdo person që thotë vetë besimtar duhet ta ketë ndjerë dhe ta ketë provuar. Kjo është subhanallahu, është e papranueshme një person që thotë vetë besimtar mos e ka ndjerë këtë lloj gjendje. Dhe kjo është gjendja e abandonimit. E ndjen veten i abandonuar. Kur njeriu bën gjunaf, e ndjen veten që Allahu e ka lënë atë, që Allahu është larguar prej tij. Po qëse njeriu nuk e ndjen veten tillë,
të lloj gjendje, atëherë ai ta qaj zemrën e tij sepse ai ka vdekur, zemra e tij ka vdekur. Se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, besimtari është ai i cili e gëzon punën e tij e mirë, edhe e mërzit punën e tij e keqe ose gjunafi i tij. Por qëse ti do nuk e ndjen vetëm tillë, atëherë ti je shumë larg prej besimit të vërtetë. Ndërsa nëse jeni këtë lloj gjendje, atëherë për ty flitet tash. Dhe kjo është domethënë ajo e kata që në nështrimi gjuna. Në këtë moment njeriu fillon të nështrohet, thotë o Allah, thotë çfarë bëra kështu. Dhe ky lloj nështrimi është një lloj nështrimi ai që i dashur për Allahun, sa është ai që i dashur për Allahun, sa Allahu më dhuroi nga që e do shumë të lloj nështrimi për njeriu, për këtë arsye ai i caktoi për njeriu që të bëjë gjunaf. Për ne dhe tobja tek Allahu më dhuruar është më e dashur se sa është dhe është më e gëzueshme tek Allahu sa gëzimi i atij personi që gjen devën e tij në shkretir mbasi i kishte humbur shpresat për jetë. Sepse tobja vjen mbasi në nështrimi. Dhe ky nështrim është pjesa e nështrimit që njeriu quhet i nështruar i vërtet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Allahu i mëdhëruar është krijues, është furnizues, është bamirësi, është falsi, është i buti, është pranuesi i topës. Gjitha e në emrat të Allahut mëdhëruar. Është po qëse Allahu i mëdhëruar nuk do krijonte krijesat e tij, atëherë si do thoshim, si mund të thuhesh që ai është krijuar kur s'ka krijuar asgjë? Nëse ai Allahu subhanahu wa taala nuk do të caktonte për njerëzit gjunafet, kë do falte. Nëse nuk do të caktonte për njerëzit nevojën, që ata të ishin nevojshëm, kë do furnizonte. Nëse nuk do të caktonte për njerëzit gabimet që bëjnë ata, kujtet e pranonte tobën. Thuhet, ka treguar më kemi në një libër tjetër, në librin Shifa al-Alil, një gjë ngjashme me këtë që po them këtu tash, ka treguar që një prej selefëve i lutesh Allahu, thoshte o Allah, më bëj të pagabueshëm. O Allah, më pagabueshëm. Edhe tregohet domthonjë që pa nëndër që dikush i tha, ti më kërkon mua që të bëj pagabueshëm. Dikush tjetër më kërkon mua që ta bëj të pagabueshëm, por nëse u bëj pagabueshëm atë këtë do falun, thotë, këtë do mëshiroj. Domthonjë qëllimi i vëllezër është që robi të ndjej nevojën e madhe që ka për Allahun subhanuhu teala. Dhe ta kuptojë domun që Allahu i madhëruar me urtësinë e tij caktoi për të gjunafin që ai t'i kthehet Allahut më madhëruar dhe të arrijë një lloj grade tek Allahu që nuk mund të arrinte dot, po mos bindën në këtë lloj nështrimi. Prandaj dhe kanë treguar domun dietarët që disa njerëz nga gjunafi i tyre që bëjnë, ata arrin grada të larta tek Allahu që nuk e arrin dot ato, por që s'do bëjnë të gjunaf. Sepse manti gjunafin nështrohen tek Allahu i madhëruar dhe kuptojnë që Allahu subhanuhu teala do t'i lindë ata mbalt, po që nuk do nështrohen në të lloj forme. Edhe mbasi gjunafi bën një lloj tobe të tillë e cila i ngre grada shumë të larta, si tobja e atij personi i cili treguam historinë para dy mësimesh, cilin Allahu subhanahu wa taala domethënë i mundsoi atij aq punë mirë që ai si bën as i kishte menduar se do i bën ato përpara se të bën ato gjunafi. Domethënë u thash vetëm fare. Kjo është porta e njohjes së Allahut. Fjalën që ka thënë Kaim, kjo është porta e njohjes së Allahut. Po qëse kjo portë juve ju çon që njihni Allahun, atëherë hynin të. Nëse kjo portë nuk ju çon që të njihni Allahun, po ju çon që të zhyteni gjunafe, atëherë mbylleni këtë portë dhe ktheuni mbrapa se nuk është për ju kjo portë. Kjo është fjalë e Kaimit dhe kjo në të vërtetë është ajo që duhet ta kemi këtu vath vesh këndësim sot. Nëse ti kupton për gjunafet që Allahu subhanahu wa taala është i mëshirshëm, prandaj duhet që mos e humbësh shpresën të mëshirës së Allahut, edhe të njohësh Allahun tek gjunafet që ti bën, të njohësh mëshirën e tij, të njohësh faljen e tij, të njohësh emrat e tij, që ai është Tawwab, Ghafur, Rahim, i mëshirshëm, pranuesi i tobës, falsi, të njohësh bamirësinë e tij, të njohësh bujarinë e tij, të njohësh urtësinë e tij, butësinë e tij për gjunafit, atëherë po futu dhe shikoj të gjëra sepse këto të takojnë. Por ndryshe nëse ti kupton për këtyre fjalë që thash, që un po them zhytur në gjunafe, atë ki e parasysh se kjo është gabim, nuk është kjo fjalë që po them unë. Por po them, mbas të kesh bërë gjunafin, mos u bëj pesimist, por shiko këto që thash dhe përpiqu që nxjerrësh për këtyre gjërave të mësime të larta, të cilat i hapin njeriu portën e njohjes së Allahut më dhëruar. Prandaj Allahu subhanahu wa taala është shumë i urtë. E ka caktuar çdo gjë me urtësi të madhe. Edhe urtësia e tij ka bërë që caktoi për njerëz gjunafet. Sepse po mos bënin gjunafe, atëherë
nuk do quhesh Allahu subhanahu wa taala Tawwab, as Ghafur, as Rahim. Edhe Allahu i Madhëruar dëshiron që dalin në pa emra dhe cilësitë e tij. Emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, të cilat dalin në pa në këto lloj rastesh. Në gjunafet që bën njeriu. Prandaj lutim Allahu subhanahu wa taala që na bëj për atyre të cilët e njohin Allahun e Madhëruar dhe e adhurojnë atë në bazë të emrave të cilësive të tij. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nuk e krijova gjinët dhe njerëzit vetëm se që të më adhurojnë. Çfarë do të thotë të adhurojnë? Fjala adhurimi është fjalë shumë e gjerë. Në fjala adhurimi do thotë jo vetëm të falësh, domthonë disa njerëz që e kanë shumë ngushtë domthonë atë konceptin e tyre mendojnë që nuk e krijova gjinët dhe njerëzit vetëm që të adhurojnë dhe që të falen. Jo, vetëm që të më adhurojnë domthonë kryen çdo lloj gjëje që ne do Allahu më dhuroj. Dhe Allahu do të pendosh. Domthonë sikur po thotë Allahu ndër tjera, nuk e krijova gjë njerëz vetëm se që kur ata të gabojnë, të kthehen pendohen tek unë. Domthonë që sa dashur është pendimi tek Allahu, pendimi është aq i dashur tek Allahu sa Allahu i mëdhëruar e ka caktuar për një gjunafin që ai pendohet sepse pendimi është nga puna më e dashur për Allahun. Siç ka thënë Ibn Taymija, ka thënë një fjalë dhe po mbyll me këtë inshallah, thotë kështu. Thotë sigur mos ishte tobja gjëja më e dashur për Allahun, nuk do kishte caktuar gjunafin për robërit më të dashur tek ai. Po shikosh domethënë edhe profetët që janë njerëz më të dashur tek Allahu, ata kanë gabuar në disa raste. Ademi alayhis salam ka qenë profeti i parë, jo rasul nabi. Gaboi apo nuk gaboi? Nuh alayhis salam, a nuk e këshilloi Allahu i tha o Nuh, të këshilloj që mos më lutesh mua për diçka që nuk takon ty? I tha Allah më fal. Edhe e më radhë po të shikosh gjithë, domethënë, edhe njerëz devotshëm të gjithë, domethënë për që ata të nënshtonin Allahun dhe kuptojnë që çdo gjë që ka thënë Allahu mirësi për ti. Mirësi që ta dha, mirësi që ta mori që ti të shikosh domethënë që është dorë tënde. Nuk është dorë tënde. Është dorë të Allahut, ta merr të jep kur doj. Është treguar shumë i butë me ty. Momenti që ta dha dhe momenti që duroj kur ti e kundërshtove urdhën e tij. Është treguar shumë bamirës në te në momentin që të pranoj përsëri ty që ti ta adhurosh atë, mbasi ti i bërë gjithë ato gjunafe. E gjithë to për dalën pa, domthonë emrat e tij, të cilat nuk dalin pa vetëm se me caktimin e këtyre gjërave, të cilat janë në pamjen e jashtme janë të këqija. Dhe dita në cilën shejtani është parë më i poshtruar se çdo ditë tjetër kush është dita e Arafatit, në cilën Allahu i Madhëruar fal dhe mëshiron më shumë se çdo ditë tjetër. Në ditë Allahu i Madhëruar i mëshiron ata të cilët kthehen tek ai, i pendohen atij, sidomos ata të cilët kanë qëndruar në atë vend të madh në Arafat, duke i lutur Allahu subhanahu wa taala, thonë hadith, thotë Allahu dhe kërnohet para melekëve të tij, thotë këta robët e mi kanë ardhur tek unë, thotë me flokë shumë puritura. Nga udhëtime shumë të gjata, kërkojnë mëshirën time, kërkojnë faljen time, ju bëj ju dëshmitar që unë i kam falur ata. Thotë nuk është parë shejtani jemi poshtruar sa ditë. Pse? Sepse ai është lodhur një vit të tërë me ta për t'i humbur. Edhe ata në këtë ditë i kthehen pendohen Allahut më dhuroj. Po qëse ata nuk do gabonin, nuk do të ndjenin nevojshëm që ta pendoheshin. Nuk do të ndjenin nevojshëm të pendoheshin, edhe nuk do t'i luteshin Allahut me emrin e tij At-Tawwab. Nuk do ditën pa bamirësia dhe mëshira e tij e madhe dhe mirësia e madhe dhe butësia e tij dhe falja e tij ndaj robërve të tij. Prandaj o vëllezër, le të përdorim gjunafet të cilat ne kemi bërë dhe ne bëjmë si shkak për ne që ne të njohim Allahun subhanahu wa taala, të njohim madhështinë e tij. Por duke mos harruar gjithashtu që Allahu i Madhëruar, sikurse është i butë, mundet që na ndëshkojë me drejtsinë e tij, po qëse ne meritojmë atë. Prandaj lutim Allahun e Madhëruar që na ruaj me mëshirën e tij për drejtësisë e tij. Na ruaj me mëshirën e tij për drejtësisë e tij, sepse po qëse Allahu i Madhëruar do veprojë me ne, me drejtsinë e tij na ndëshkon. Lutim Allahun e Madhëruar të na fusë mëshirën e tij dhe na largojë nga gjunafet, e të na